prezantojmë për shitje një apartament të veçantë, të pozicionuar në qendër në zemër të qytetit të Elbasanit, një nga zonat më të kërkuara dhe më të preferuara për banim dhe investim. Apartamenti ndodhet në një pallat shumë të njohur, aty ku janë të përqendruara të gjitha bankat, pranë teatrit Skampa dhe sheshit Gensher, me një akses perfekt në çdo shërbim të përditshëm. Ndodhet në katin e dytë të banimit, me orientim juglindje, duke ofruar kështu ndriçim natyral dhe ngrohtësi gjatë gjithë ditës. Është i tipologjisë 2+1+2, me një planimetri shumë të rregullt dhe organizim funksional të ambienteve. Apartamenti është i investuar, i arreduar dhe në gjendje shumë të mirë. Aktualisht është i dhënë me qira, çka e bën një mundësi shumë të mirë investimi me të ardhura të menjëhershme. Për më shumë informacion dhe për çmimin e apartamentit, na kontaktoni në numrin e telefonit.